Në kalatat e portit të Durrësit po përpunohen sot 5 anije tregtare me rreth 4000 ton mallra të ndryshme. Autoriteti Portuar Durrës bëri me dije se aktualisht 2 anije janë në përpunim dhe 3 anije në pritje për të përpunuar. E hëna nisme përpunimin e 5 anijeve tregtare me rreth 3710 ton mallra dhe 1363 njësi kontinerike. 2 anije me 2322 ton mallra dhe 575 njësi me kontener janë në përpunim. 2 anije me 1364 ton mallra dhe 555 njësi janë në kontener në pritje në radën portuale. Një anije me 233 njësi me kontener është në pritje për orët në vijim, vënë të ditur zyrtarisht Autoriteti Portual Durrës. Me vëni në funksion të sistemit operativ online Navis 4, ofrohet një standard i ri pune në fushën e përpunimit të kontenierve në portin e Durrësit. Porti i Durrësit është dhe më i malli në vend, anije tregtare që transportojnë mallra nga dhe drejt portit të Durrësit kanë lundruar deri tani nga dhe drejt 67 porteve në 24 vende të botës.